Te ligjit për arsimi para universitar, do doja të citoja një pjesë, sepse është më rëndësi për publikun që ta kemi për asysh. Asnjë person nuk guxon të mohohet e drejta për më arsim. Pra asnjë personi nuk guxon të mohohet. Nuk thot për jashtëmisht vajzat me shami. Asnjë personi nuk i guxon të mohohet e drejta për arsim. Arsimi para universitar është përgjegjësi e përbashkët e prindërve, institucioneve të arsimore dhe aftësive komunave, qeverisje sipas funksionit dhe detyrat përcaktuar në këtë ligj. Është obligim i përgjithshëm i ministrisë, komunave, institucioneve arsimore dhe të gjitha organeve të tjera të përfshira në ofrimin e shërbimit parauniversitar, siç është rregulluar përmes këtij ligji dhe ligjeve të tjera në fuqi. Pra, edhe vetë ligji për arsimin parauniversitar në nenin 1, paragrafi 1 2 3 e parashikon që nuk ka drejtë që askush të përjashtojë një vajzë apo një djalë nga shkolla. Çfarë ndodh në rast se kemi një shkelje disiplinore? Në rast se kemi një shkelje disiplinore, atëherë duhet me shku në formë proporcionale. Pra, ligji pra shikon në rast se kemi, atëherë duhet ndjekur disa hapa. Fillimisht pra lajmërohet nxënësi për shkeljen, pra bëhet një vërejtje ndaj tij. Pastaj bëjnë disa pezullime në marrjen pjesë në aktivitete. Pra, i ndalohet marrë pjesë në ekskursione, në aktivitete jashtëshkollore. Pastaj mund parashikohet një ndërprerje arsimit, mësimit për një afat kohor një mujor, edhe fundit masa më e madhe, masa më e rrejtë e parashikuar mozimin administrativ, është ndërprerja 3 mujore e vjushmërisë shkollës. Ndërprerja 3 mujore e vjushmërisë shkollës ndodh vetëm nëse nxënësi ka sjellje të dhunshme, ka sjellje rrezikuese ndaj komunitetit, ndaj nxënësve të tjerë, ndaj arsimtarëve, vetëm atëherë lejohet një kypezullim 3 mujor. Por sa e rrezikshme është një vajzë me shami në ambientin e shkollës për të përjashtuar, për të pezulluar nga arsimi. Pra, këtu kemi një shkelje. Kemi një shkelje dhe të kales të kompetencave ligjore, kemi një shkelje dhe kemi një keq interpretim të ligjit edhe të uzimit administrativ. Pra, kushdo që thirret me emër të uzimit administrativ, duhet ta kuptoj që as uzimin administrativ nuk është duke respektuar. Përkundër asaj që ajo ishte një vajzë sjellshme dhe me nota të shkëlqyera. Gjithmonë fatmirësisht ndjehem shumë e lumtur që e potencioj. Të gjitha vajzat nëpër shkollat mesme kanë pas edhe shkolla të ciklit mesëm të ulët kanë pas një sjellje shkëlqyer, kanë pas rezultate të shkëlqyera, edhe nuk kanë pas asnjë çështje disiplinore tjetër që diskutoj. Për to është mbetur vetëm çështja shamis. Ngritet shumë si diskutim pjesa sjelljes. Domethënë, edhe organizata ndryshme mundohen të ngrenë sjellje ta sjellin vëmendje dhe çështjen e moshës. Dhe ishte shumë më interes sikur të interesoheshin fjala vje për disa aktivitete të tjera që bëjnë moshatarët edhe që janë të rrezikshme për ta. Për shembull, angazhimi i tyre me jetën pas orarit natës, pra, ose përdorimi tatuve, shumë herë përdore dhe diskutoj si është e mundur që një 15 vjeçare mund të bëjë një tatuazh edhe nuk bëhet problematike, që ajo mbetë shenjë gjithë jetën, ndërkohë bëhet problematike një mbulesë që në fund fundit vendoset me vullnetin e saj të lirë edhe është komplet në tagrin e saj, në vullnetin e saj, ta mbaj, ta respektoj, të vazhdoj me të, por kemi pas edhe raste që kanë ndryshuar drejtimin e saj apo bindjet e saj dhe ka vazhduar jeta normalisht. Pra, ne po merremi me një diçka shumë periferike, edhe diçka shumë parëndësishme, diçka shumë të vogël, po fokusohemi në të dhe po harrojmë komplet pjesën ligjore, komplet drejtën e saj universale për të arsimuar.